I shkryë ministrisë e është politikan i fundisë qiptarë që u shpalë në ngrata nga Departamenti Shtetit në maj të vitit të kaluar. Në këtë listë, parati janë përfshir ish deputeti të mdoshi, i shkryë bashkja ku i durësit vëngjush dako dhe i shkryë prokurori Adriatik Glala, të treme akuzën e korupcionit madhor. Organet jetimore në vend duke jenë si të distancuara nga këto raste, dërsa qytetarët në masë kërkojnë rol aktiv. Instituti Studimeve Politike ka bërë një sondasht detajuar për listën e zezë amerikane dhe dekriminalizimin, nga i cili rezulton se 90% të, të pëtërve, besoj se prokuroria duhet të hetoj këta politikanë koncepti i përgjithshëm është që nëse shtetet e bashkuara të Amerikës kanë shpallë një person në ngrada, do duhet që shteti shqiptar të bëjë hetime për personat në ngrada për të verifikuar nëse akuzat që i bën individëve janë akuza që lidhen me alibit e tyre, që thonë alibit politik apo janë akuza që lidhen me shkelin e ligjit. Dhe nëse kjo do të ndodhte, atëherë dhe gjithë debati publik me me kundër akuzave dhe me përdorimin e këtij rasti pra apo e para dësfomoj, e dyta kërjoj një kulturë e, e ndërshkushmëris. Afrim Krasniqi nga Instituti Studimeve Politike thekson se nuk është vetën prokuroria, por dhe partit dhe këqëzë që duhet të reagojnë nda i këtyre individve. Dë duhet që Komisioni Qëndrojë Zedeve jëtë praktikojë si që nëllën zedeve dhe që të nbyllë dosin e individve të cilët konkuruan për nuk janë zedur, po të jetu të gjithë kandidatët në mënyrë që të verifikojë në mënyrë shtëruse nëse vërtet në lisat e kandidatë pati persona me rekorde kriminale. Edhe për rastin e politikanëve që i kap dekriminalizimi, qytetarët shprehin se duhet të ketë qëndrime të forta nga institucionet. Sipas gjetjeve të sondazhit, në masën e 73% të qytetarëve besojnë se kur një deputet humbet mandatin për shkak të dekriminalizimit, partia politike nuk duhet ta zëvënsoj, por të penalizohet me humbin e mandatit gjatë gjithë legislaturës. 17% ndajnë opinion të kundërt, ndërkohë 90% besojnë se çdo politikan në hetim për krim dhe korrupsion duhet të pezulloj funksionet politike në parti dhe në vendimin final të gjukatës. Politika vetë e ka përdor, ka përdor dy standarte, ka përdor një standart publik për tanë që kemi mirat u ligjën dhe jemi të akort, për ndërkomtarët, dhe një standart tjetër i ka përdor këta individ përfituar zedë në zonat të saktura dhe i ka përdor ose si staf elektorale ose se si kandidat për shkakt fuqis të rrë lokale, për shkakt pushtetit financiar dhe për shkakt ndikimit që kanë partit politike. As një partin Shqipërin nuk ka përjashtuar një individ që Për subjekt të kriminalizimit apo nën gradë. Sa kaq për pastrimin e politikës nga të inkriminuarit, qytetarët besojnë më shumë tek ambasadat, po socialisht ajo amerikane, sesa tek institucionet e vendit që i bëjnë përgjegjës se për këta individ. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.